Ke njohësi me njerëz. Aua se mi iku interneti. Gëzohem që ke njohësi me shumë njerëz. A do me hymë këna që do me po? Rri ti po mos fol. Një gjë po ta them Fire, se po. ke dal shumë i freskët e sa ke dal. Këtë gjë ma tha dhe Klevjo, fama ka shumë pasoja. Po. Inshallah të jesh i gatshëm. Po lene ti gatshmi, o plako, unë, gjej sekund, se ti do më çu kam mua vlla se ku ku fol më duket sikur merr për vari karin ti mu, sikur s'i merr seriozisht. Unë po ta them një gjë. Për kohë të asaj familje ku jam tu. Po Fabi ç'e bone? Unë po ta them një gjë Guço. Unë i marr parasysh pasojat. Unë jam një nga ato djem, një e njoftum TikTok-un, më thotë vllare dali për kafe dal. Ai më ka bo planin për shembull më nxjerr prit mu. Po më vdek familja ta pyes e bythën mirë. Në qoftë se ka bab non, në qoftë se unë s'kam mundësi mi bo gjë atij, kam për t'ia qu njëri me një rrap babën edhe nonën. Se po më preu 5 muaj, po ma futi mu pabesisht, ja fus pabesisht. Për mua unë nuk të shikoj si burrë që i bën këto gjëra që i rref gra. Po, jo, jo, se qoftë se ti më pret mu. Mua je je djalë i degraduar. Thua faje, më shkun privat. Për mua unë të fus, unë ty, privat, unë ty. Si si ndjeks. Thu kam respekt për ty o Fire. Unë ty të vë njëjtin kategori. Unë ty të vë njëjtin kategori si çunat që përvënojnë minorena. Je i njëjti kategori, ti je një me një. Ti je vunc grash, vlla, se kur ti po kërcënon me i rra maman dikujt, ça respekti mund të kem unë për ty si gangster që kanë qenë gangstera në kohë e 97-ës edhe nuk kanë prek gra me dorë. Se ne jemi shqiptar fund ditës, po. Inshallah Zoti të mbajt fort, vlla. Zemra ty, a kupton të vi të bëj damin unë. Sikur m'i dhem zemra familjes time që më bone damin ti mu. Ashtu do të bëj edhe unë ty, a kupton të dheme shpirti e zemra. Se qoftë se ti më shkruan mu si guq, si ndjeks, më thua vlla, më ndjek TikTok respekte, jam Spanjë. Hale takoj unë vis, unë i kam taku shumë njerëz shumë, po s'më kanë prem besë. Deri më sot s'më kanë prem besë. Po më prem besë, ashtu ku ma bëjnë pa besin ty ja bëj, o. Pa besë bolla. Fire, uh, t'ju përshëndes vlla, se s'e di çfarë thashë, ti mi pëlqen të bëj muhabet. Po, po pse bëm mute vlla, pse bëm mute, unë të fol ti bëm mute. Ju rrit zoti. Ishe një djalë pa besë fare. Guq na qeta. Lirim vlla. Fire. Ah. Ishte, do na pastaj, mirë vlla. Hajde, rrit zoti. Po mendoj me dalë nga Fiber, ke Fiber ti? Po ti e ke mere, ke Fiber, ka audiencë ato shoku. O shoku, unë të jo, fol këtu ti po mirë. Po, po kap nga 2000 euro në për natë në Fiber. unë. A jene qik djalë me norma ti, a ke, a di respekt ja po s'di, unë të fol ti bëke mute, ti shike këtë Tani, fare, o shoku. do me më përmend mua numrat, unë të më bëj mute se s'të pushon goja ty vëlla. Po jo, ma se ti tash më provokon, Je mua tip po më që të fol. flet shumë. Je tip që flet shumë, nuk Ti i duroj të tipat që flasin shumë. Ti të ven siklet, o vlla, ti të ven siklet, ti je tip provokues. Ti do.